Përshëndetje dashur miq, jemi takuar sërish në rrëfimin tonë të fundjavës. Sërish do të jetë një rrëfim ndryshe, do të flasim për shkollim, do të flasim për universitet, do të flasim për rini, do të flasim për të ardhmen e këtij vendi. Është pikërisht kjo rini që po shkollohet dhe po edukohet, e cila do të ketë në dorë të ardhmen e këtij vendi dhe i duhet mësuar fort pikërisht kësaj pike dhe mua më vjen shumë mirë që dhe sot do të prezantojmë një tjetër universitet, do të ndjekim fillimisht videon për cilën bëhet fjalë, do të rikthehemi sërish në studio. Është një vit për vendin tonë, për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, dhe kjo është dhe një nga motivet që në konferencën e 5 shkencore ndërkombëtare të Kolegjit Universitar të Biznesit të flitë për këtë tematikë. Presidenti i Kolegjit Ylber Bezo bëri dhe prezantimin e kësaj konference. Si drejtues i KUB-it, ndihem shumë mirë që këtë konferencë të mendimit kërkimor shkencor e realizojmë këtë vit në kuadër të integrimeve të rajonale të vendeve të Ballkanit, si para kushtet e integrimit evropian dhe që vendi ynë është në pritje bile mezi pret miratimin e hapjes të procesit negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe tematika e konferencës tonë shkencore është në sinkron të plot me këto zhvillime dhe ajo është emërtuar integrimi evropian i vendeve të Ballkanit Perëndimor, kusht dhe sfidë drejt antarësimit. Më pas zoti Bezo bëri edhe një sugjerim që në rajon të ngrihet edhe një mini Schengen për këto arsye. Në rajonin tonë nevojitet të krijohet dhe të funksionojë një zonë, një mini zonë Schengeni, ku të lëvizin lirshëm dhe pa pengesë vlerat, njerëzit, kapitalet, liritë dhe bizneset. Për këto kërkohen politika të qarta dhe integruese nga të gjitha qeverit e vendeve tona, kërkohen standardet e edukimit të brezave të rinj, që të mundësojnë integrimin e plot midis nesh dhe pastaj integrim në nivel më të gjerë evropian. Një fjalë përshëndetse në këtë konferencë mbajti dhe kreu i dhomës të tregtisë Nikolin Njaka, i cili e konsideroi Kolegjin Universitar të Biznesit si një model që realizon objektivat. Kolegji Universitar i Biznesit ka arritur të realizoj objektivat e tij të integrimit, të realizoj objektivat që i kishte vënë vetes me fillimet dhe me krijimin e saj, dhe kjo është mënyra më e mirë për të padur objektivat e qarta se cili prej nesh si mund të integrohemi. Ky është një vit i rëndësishëm. Ja, pra bëhet fjalë të dashur mi pikërisht për Kolegjin Universitar të Biznesit, një kolegj i cili me sa duket do të nxjerr breza shumë të aftë në biznesin shqiptar. Unë kam kënaqësinë që të kem dy përfaqësues të këtij universiteti, kam pikërisht profesor Ylber Bezon, presidentin. Kënaqësi që jeni këtu me ne. Gjithashtu zotin Enis Fita, zëvendës dekan. Kënaqësi. Kënaqësi. Profesor, ju keni shumë karrierë, keni shumë vite mbi shpatullat tuaja, qoftë në mësimdhënie, në fushën akademike, por edhe në sfera të tjera të fushës të jetës shqiptare. Faleminderit Albana. Është e vërtetë, në fakt karriera është goxha e gjatë në supat tona. Unë kam mbaru studimet në Fakultetin e Ekonomisë. Kam specialitetin tim në fushën e financës dhe të kontabilitetit dhe të raportimit financiar. Kam një eksperiencë shumë të gjatë, do më thënë, edhe profesionale, edhe ekspertizë në fushë në nivellet e drejtimit, që në fillimet e mija në përrethe si gjithmonë, si gjithë të tjerë, pastaj pra në Ministrisë Financës kam një eksperiencë shumë të gjatë një 23-24 vite, dhe atje, do më thënë, me një pozicion edhe të ekspertit dhe të drejtusit të fushës që unë jam edukuar, në më thënë në fushën në kontabilitet dhe kam qenë drejtoria në kontabilitet dhe raportim financiar. Pra edhe pse kam qenë në nivel drejtimi, po kam qenë një fushë thellësisht profesionale, në më thënë këtë që unë ditë bëjmë mirë. Dhe paralelisht me të pasandaj pa ju ndarë asë njëherë punës kërkimore, shkencore, akademike, do më thëmë kam një 14 vite pedagogi jashtë në pranë fakultetit e ekonomisë, dhe që andej pa bëhen të shi një 16 vite të tjera në drejtim dhe në lektrim. Sërish, nuk i ndanim si më dhënjes. Në këto universitet, dy universitet e private ku jam, dhe pranë kolegjit, universitet biznesit, kam nga dita e parë si themelus si ti, që si vjetë në kemi 10 vite eksperiencë, 10 vite të cilat... Ju urem edhe qindrat tjera. Që këto 10 vite që na përcjellin, me thënë të vërtetën, edhe nga ngarkesa emocionale dhe vlera që ne kemi dashur dhe kemi mundur të ofrojmë në këto aktivitet ose iniciativa të themi, që kemi marrë përsipër që para 10 vitesh dhe në vimësi, por nga ana tjetër dhe ndjejmë që
kemi dhe produkt, kemi dhe performancë, kemi dhe tregus të matshëm, të cilat na bëjnë që të ndihemi goxha mirë, domethënë me veten tonë dhe me. Dhe ne do të flasim gjatë e gjerë për kolegjin universitar, sepse janë jo pak, po 10 vite mbi shpatulla. Ndërkohë, kalojmë tek zëvendës dekani, zoti Enis Fita. Kënaqësi që u kam këtu. Kënaqësi Elbana. Edhe ju nuk është se keni eksperiencë më të pak, në fakt. Profesori është patjetër në Maja, por tashmë ditët shkojnë dhe tashmë edhe ne kemi bërë një eksperiencë. Unë do thoja Elbana, radhë parë doja t'ju falenderoja për këtë bisedë friendly, për këtë bisedë miqësore në shërbim të komunitetit, në shërbim të ardhmes, si e tha dhe ju, domethënë se po flasim para sin për një të mirë publike. Unë njëkohësisht do doja t'ju falenderoja sepse kam ndjekur për vite Skanin dhe vërtet një televizion i fokusuar drejt lajmit profesional, lajmit ekonomik. Dhe vërtet kjo është një aftësi dalluese, domethënë në rangun e televizioneve apo industrisë, themi të industrisë televizionit shqiptar. Kështu që mbetet një kompliment nga ana ime sepse ju ndjek shpesh, nëse dua të marr një lajm profesional dhe të mirë. Të flasë për vete, nuk është e letë, unë për shumë profesori foli në mënyrë shumë modeste dhe unë do të shtoja 2-3 fjalë për profesorin, sepse a është dhe modeli ynë, tashmë ne kemi gati 10 vite bashkë, që nuk ndalë në këtë rukëtim suksesi, në këtë vit jubilar, themi, sepse 2021 tashmë që po afron është një vit jubilar për ne, është viti 10 vjeçar dhe nuk flasim, ne nuk jemi këtu të tregojmë 10 vite histori të vetëm të kolegjit Start Businessit, që nuk është e letë të ezauroni emision. Por janë 10 vite histori të mira studentëve tanë. Të mira studentëve tanë që kanë qenë pjesë, që kanë besuar ëndrrën tyre, sot kanë realizuar ëndrrën tyre duke bërë realitet, dhe një pjesë e mirë që vazhdon dhe do besojnë kene për të qenë suksesshëm. Unë kam mbaruar shkollimin në Universitetin e Sienës në Itali. Kam qenë ndërprerësi i parë studentëve të larguar që kanë shkuar në Itali në vitin 1998. Më pas jam specializuar më pas një vit në Francë, në Nantes, në Nantes Atlantik. Që kur jam kthyer në Shqipëri, jam fokusuar botës akademike me një eksperiencë tashmë gati 16 vjeçare, jo vetëm si mësimdhënës, por dhe si drejtues i strukturave drejtuese të një institucioni arsimor. Me Kubin, me Kolegjin Start Biznesit, tashmë jam që nga hapat e parë, kjo viti. Jemi rritur së bashku. Dhe mendoj që është një fat i madh që studentët kanë të tillë pedagog. Sepse kjo është dhe një pjesë, një forcë që ne besojmë, sepse studentët janë ballafaqimin. Patjetër që po. Dhe më vjen shumë mirë. Ndërkohë profesor Ilberi. 10 vite. Nuk janë pak. Vetëm do doja t'ju ngacmoja pak sa në fillimet tuaja, si u lindi kjo ide për ta bërë Kubin. Është shumë interesante. Në fakt, në të vërtetë, ndoshta sa është interesante është ndoshta edhe një ndjesi që gjendet tek secili prej nesh, që në moshat e hershme të ndoshta të adoleshencës ose ndoshta edhe më herët, kur ne kishim modelet tona të krijuara, idhull të mësuesve tanë që na kanë edukuar. Patjetër. E ka qenë mbështet, ka qenë mbrëmshme, pa shprehur, pa ndoshta në ëndra, ka qenë diku në ëndra. Dëshira për të qenë unë një prej atyre modeleve dhe ndoshta sistemi, ndryshimi i sistemit, hapja e vendit, ekonomia e hapur dhe mundësitë që u afruan, pavarësisht se u isha edhe në punës në administratë publike, siç e u thash, domethënë sepse edhe në vitin 2014 kam qenë në Ministrinë e Financës, por paralelisht kam pas punuar edhe si pedagog, si thash, e kisha ëndrrën që doja ta realizoj. Dhe kështu, punuam bashkë me një grup kolegësh, miq të mi, të fushës akademike, që aplikuam dhe lehtësisht na u afrua mundësia, u licencuam për të hapur, në fillim ka qenë e emërtuar Akademia Profesionale e Biznesit, dhe që në vitin 2010 në 2011 u licencua dhe filloi aktiviteti, edhe pse ishte viti i parë që fillonte veprimtarinë aktivitetin, Akademia Profesionale, sot Kolegji Universitar i Biznesit, u hapë me dy fakultete, Fakulteti Ekonomisë dhe Fakulteti Drejtësisë, me theks, me orientim, Elbana, si që kemi emrin, Akademia Profesionale e Biznesit, Kolegji Universitar i Biznesit, duke e adresuar diplomat, programet, profilet që ne parashikuam që të realizojmë në përmjet edukimit studentëve, të adresuara, të orientuara paksa në fushën ku është nevoja. Duke menduar që administrata publike gjithmonë do tjetë kufizuar, pa.
Po naturisht, atje studentët që edukohen këne nuk i kufizon asgjë që ata të shkojnë dhe janë realisht pjesë e administrasë publike deri dhe këshilltar pranë kryeministrit, domethënë kemi student, domethënë kemi pas elitar shumë të mirë në të gjitha fushat, por ama në fakt shumica prej tyre edhe ka një element plus në CV në edukimin e tyre sepse këta kanë një profilizim, kanë një edukim paksa më shumë se të tjerë të adresuar, domethënë që njohin më mirë se sa të tjerë shokët e vet, nevojat, problemet të fushës biznesit. Gjatë gjithë linjës tonë, kemi zgjedhur këtë segment të elaborojmë edhe të krijojmë kurrikula, të menduara mirë, të selektuara mirë, për të shërbyer, për të edukuar student të kenë një profil edukimi, jo vetëm ekonomik, jo vetëm financiar, jo vetëm audituës, por ama dhe ku, jo vetëm sektori publik, por sidomos edhe për sektorin privat ose biznesin. Kjo ka bërë që, si do flasim ndoshta më pas, studentët tanë me diplomat dhe me sapo dalin në treg, në tregun e punës, ata janë të kërkuar dhe pozicionohen shumë shpejt, shumë mirë në punën e tyre. Kështu që kjo mua bashkë me kolegët që kemi punuar së bashku gjatë gjithë këtyre viteve, kam përzgjedhur një ekip pedagogësh, stafi akademik, ndoshta edhe për shkak që më jepte mundësi edhe pozicionin që kam pas në administratë publike, të kisha njohje të identifikoja kush ishin personazhet apo personalitetet më të goditura, më të gjetura nga pikpamja edhe kapacitetit profesional dhe akademik që mbartnin ata, po pse jo edhe të vlerave të humane, qytetare dhe civile që ata. Në radhë të parë kjo është më rëndësishme. Ndoshta është pikë fortë pse edhe kjo. Kështu që të gjitha këto kanë bërë që gjatë gjithë këtyre viteve tek ne të funksionoj dhe të eci shumë mirë edukimi studentët, ndoshta ishte nevojshëm të nënvizoj që vitin e parë që kemi hapur akademinë dhe sot kolegjin, filluan në eficiencë plot të 5 vitet, edhe cikli bachelor 3 vjeçar dhe cikli 2 në një masterave, erdhën njerëz dhe u regjistruan të gjithë studentët dhe u mbush shkolla që vitin e parë. Domethënë kjo ishte një surprizë. Ju ishit pak sa skeptik, kishit frikë se si do të shkonte? Po natyrisht, po unë kisha një eksperiencë në fushën akademike, duke qenë në administratë lartë publike, mendoja edhe në hasja ku ishte dhe nevoja dhe kërkesat, dhe kërkesat e çfarë u duash atyre dhe si duhesh të edukoheshin ata në fundit. Kjo më jepte një besim, por nuk e shpreha dot, sepse pasiguria në treg është gjithmonë të shoqëruar gjatë gjithë kohës. Është bashkëshoqëruese në fakt. Kështu që, domethënë, performanca ajo ka qenë gjatë gjithë këtyre viteve, edhe pse nuk kemi qenë shumë prezent nëpër mediat, nëpër panelet, nëpër spotet televizive, të reklamave. Duhet kishit qenë në fakt, normalisht. Se jeni universitet elitar dhe emeritoni. Normalisht. Në fakt jemi përpjekur që me ofertën tonë akademike, me dy fakultete, jeni përpjekur që të flasë puna për ju. Të mbetemi të kufizuar, do më thënë. Jo me ofertë akademike të gjërë sa ka nevoj maturat për shumë. Me të gjitha profilit dhe programet. Jo, ne kemi mbajtur këtu, fokusimin. Keni zhjithur të bëni ditë shka më pak, po të bëni mirë. Me synimi që të bëjmë mirë. Ne, përgjithsisht, bashkë me kolegët e mi, kemi bërë mirë atë që dim të bëjmë mirë. Dhe kjo në ka dhën, do më thënë, një performans të matëshme, të vlerësushme, sepse në fundit dhe studentët, si ta profesore nisin, do elaborojnë prapë në buon, dhe studentët ndjenë shumë mirë me ne, jo vetëm ne me ta, po edhe ata ndjenë shumë mirë me ne, sepse ne jo vetëm i dedikohemi dhe i përkushtohemi atyre, por ata e lexojnë që ne i japim atyre ato gjëra që ndosha nuk e kanë pas në pritshmërinë e tyre, por ne e dim se çfarë u mungon dhe u afrojmë atë që atyre u duhet. Dhe kjo bën një kapacitet të tyre që në nisje i jep supremaci në raport me studentët e shkollave të tjera. Kjo është për të identifikuar dhe ashtu te Kolegji Universitar i Biznesit. Ndërkohë, para 2 vjetësh kemi hapur me statusin e një fakulteti të ri, një kolegj të posaçëm për studime të larta profesionale 2 vjeçare. Që kur Këshilli Ministrave ose Qeveria përcaktoi me ligjin e ri që do hapeshin dhe të funksiononin dhe këto shkollat të larta të adresuara, të orientuara shumë fort drejt profesioneve, ku jo vetëm të ishin profesionistët me nivel të mesëm, me arsim të mesëm, por të ndjekin ata edhe më të kualifikuar edhe në shkollat të lartë, ne shpërndajmë diploma, jo certifikat, diploma të një shkollet lartë, 2 vjeçare, po thellësisht profesionale,
gjë që ka pas munguar përpara dhe ne tek shtik këtë. Edhe kjo erdhi si kërkesë e tregut. Do ban këtë do të them që ne si thua na ndihmoi ndoshta dhe fati që e identifikuam në kohë. Kush ishin si thua politikat e qeverisë, ku synonin ato, çfarë mungonte në treg dhe aplikuam dhe u licencuam për këtë. Kjo është një surprizë edhe për ne. Ka etur, dhe ju jeni në koherencë me situatë. Shumë mirë ky fakultet, me janë 6 profile, të cilat shpresojmë në strategjinë tonë e mendojmë që ta zgjerojmë. Si vjet ne diplomojmë për gjeneratën e parë, jemi në proces akreditimi, sepse nuk mund të japim diploma të pa akredituar. Po, patjetër. Dhe me kënaqësi them që kemi një situatë shumë entuziastë, shumë pozitive. Dhe më vjen shumë mirë. Profesore Nisi, keni qenë hap pas hapi me profesorin. Patjetër. I keni ndjekur këtë rritje graduale që keni bërë, ne bërë 10 vjeç, nuk është pak. Jemi rritur së bashku. Patjetër. Nuk është pak. 10 vjet është konsolidimi plot. Ndërkohë kemi një diversifikim me hapje programesh në KUP. Patjetër. Ndoshta fillimisht u pa që të kishte më pak. Erdhi si kërkesë e kohës që të zgjerohej. Pikërisht shumë drejt pyetja Albana. Edhe unë do të thoja domethënë modestisht, njëri ka të vështirë dhe profesori Biri është nga ata domethënë që është shumë modest, por duke qenë se sot e ndjek një komunitet dhe gjithë publik që ju ndjekin ju, unë do shtoja vetëm dy fjali. Domethënë profesori domethënë është në raste të rralla në Shqipëri domethënë që një president vjen domethënë nga bota më e lartë e profesionit, administratës publike dhe akademizmit. Ky është profesor Bezo. Unë do thoja domethënë që ai që mendrimin e sistemit në Shqipëri domethënë është një nga themeluesit e profesionit modern të kontabilitetit, duke qenë se është një nga pionerët, themi, si ekspert kontabël në Shqipëri nga të parët, brezi i parë ekspertë kontabël i njohur dhe me emër. Njëkohësisht dhe si certifikues dhe audituës ndërkombëtar me FCCA, por njëkohësisht prej vitesh dhe pedagog në Fakultetin e Ekonomisë, Universitetit të Tiranës. Edhe ndërkohë do thoja do përmendja këtë të fundit, ndoshta nuk e ekzagjeroj, por prej vitesh ka qenë drejtues dhe hartues i standardeve kontare të kontabilitetit në Shqipëri. Pse i thash gjitha këto? I thash gjitha këto domethënë që pse vizioni dhe misioni i tij për ndërtuar një arsim cilësor, të orientuar drejt profesioneve është pikërisht këtu. Pra gjendet, domethënë gjithçka e gjen forcën këtu. Ndërkohë, ne kemi filluar fillimisht dhe vetëm një skuputje fare të vogël, ju vërtet bëhet shumë mirë që bëhet këtë shtesë për profesorin. Profesor, nuk duhet i mungoni ekraneve, kemi nevojë për specialistë për ekspertë, sidomos në këtë periudhë. Dhe nuk duhet të rini tërhequr. Faleminderit, ma kanë bërë shumë të drejtë. Mendoj që tash jemi të maturuar që ekspertët e mirëfillt na duan. Ndërkohë vazhdo me profesorin. Pra ne dosha i kërkojmë ndjesë profesorit se bëra pak të studimit. Ishte një hyrje me shumë vend, absolutisht. Por gjithsesi, domethënë si sa profesori fillimet e para ne filluam më njëherë me dy fakultete, të cilat u përgjigjen kërkesat tregut kohës. Po. Por me kalimin e viteve, me ndryshimet dhe dinamikat e zhvillimit të tregut të profesioneve, ne kemi qenë shumë kujdesshëm për të përgjigjur ritmit të kërkesave të tregut. Kjo dhe fal studimeve tona të vazhdueshme të tregut punës, ne kemi një institut studimi aplikimeve për biznes, që është pjesë e një qendre ku marrim pjesë kontributi profesorëve nga edhe të gjithë stafit ton brendshëm, ku bëjmë studime të ndryshme lidhur me kërkesat dhe nevojat ritmike që ka tregu i punës në Shqipëri. Bazuar në këto studime, por njëkohësisht dhe në lidhje të ngushtë me partnerët tanë strategjik, që është biznesi atë tesë, siç tha profesori, ne jemi të orientuar drejt profesionit. Nuk jemi një universitet generalist. Pra jemi një universitet i cili ofron tashmë lidhje të drejtë për drejtë atë çka i duhet tregut punës. Nuk ka qenë lehtë Albana ta bëjmë gjë. Absolutisht. Por këtu është aftësia e ndalluese. Prandaj ne kemi një moto që themi, ti pëlqejm shumë atyre pak që kemi, të orientuar mirë, studentëve dhe komunitetit të prindëve që kanë besuar pra të ardhmën e fëmijëve të tyre këtij kolegji dhe pak të shumtë. Patjetër. Patjetër, dhe shumë e bukur. Nga ana tjetër, do të thuaj që ka vitit 2018 tashmë ne kemi në proces edhe për të akreditohet, sepse kështu është dhe skema akreditimit, domethënë kur del produkti i parë, studentët e parë. Nuk është e menjëhershme pra. Nuk është e menjëhershme, i jep licenca sipas disa standardeve të plotësuara nga universiteti. Kemi një program mjaft bachelor në teknologji në informatik biznesi, një program mjaft i kërkuar nga tregu i punës. Ju keni parë tashmë që del jashtë skemës klasike të profesioneve. Tashmë ka disa vite në Shqipëri që ka hyrë si profesion, është një profesion mjaft i kërkuar sepse bashkon pra në simbiozë njohuritë informatike dhe kompjuterike për të përgjigjur
pra aplikacioneve dhe nevojave të biznesit. Tashmë është në vit të tretë, viti që vjen është vit i tretë dhe del produkti i parë dhe ka qenë një sukses. E u ndjeni shumë të lumtur. U ndjemi shumë të lumtur. Nga ana tjetër, duke u përgjithë kërkesave dhe ritmeve të tregut të punës, po lançojmë dhe kemi bërë kërkesën për hapjen një për licencimin një programi të ri teknologji informacioni, bachelor në teknologji informacioni. Edhe kjo është tjetër, edhe ky është tjetër, një tjetër diplomë, pra që i përgjigjet gjithmonë më tepër një tregu të orientuar të profesioneve me shumë kërkesë, dhe për shkak të pandemisë dhe gjithçka tjetër ishim në hapat final të miratimit të licencës, ndoshta shumë shpejt presim një përgjigje pozitive që nuk varet më nga ne, por për shkak të situatës krijuar. Ju përpjekjet tuaj bot, arritët deri aty, pandemia ndërpreu çdo gjë. Dosja është miratuar, domethënë me sukses të plot dhe shpresojmë të hapim një tjetër. Pra ky është forca jon, diversifikimi i portofolit ton gjithmonë lidhur me nevojat e tregut. Pra të kemi një pikë takimi midis ofertës tonë dhe kërkesës. Patjetër. Profesor, një pikë shumë e fortë janë pedagogët. Mendoj që keni të tjerë pedagog të nivelit tuaj, të cilët janë shumë përgatitur, absolutisht profesorit, po më vjen shumë mirë që keni bërë ndërthurje të profesorëve klasik, të mbaruar të shkollës shqiptare, por profesorët të cilët kanë marrë eksperiencën më të mirë të shteteve perëndimore dhe e kanë sjellë këtu, është një lloj ndërthurje, besoj keni nevojë për njëri tjetrin dhe besoj që këtu shkon çdo gjë mirë, shkrihet tashmë. Faleminderit për këtë ngacmim që më bën, domethënë Albana është një nga drejtimet që në krijesat e këtij projekti ton, ne paralelisht me dizajnimin të themi të fakulteteve, të kurrikulave, të programeve, të degëve, të profileve që kishim menduar dhe që i hapmi me licencën sua, dyshi nga radha është me çfarë, me kë, me cilët, me kush, ku dohet stafi akademik. Pasi hapet dhe licencohet shkolla, pasi gjen edhe infrastruktura e nevojshme përkatëse, pasaj shkollën e bëjnë profesora, stafi akademik. Në këtë drejtim ne kemi, ju thash pak sa, dhe më është dhënë rasti dhe mundësia që unë të përzgjedh, të identifikoj dhe të përzgjedh personazhe, personalitete akademike, nga më të mirët, edhe ata që nuk janë, domethënë, të shquar në kuptimin më maksimal të aspektit të gradave, titujve shkencore akademike, ama ti është sigurt që edhe ai nga pikpamja e ekspertizës, dhe kualifikimit profesional, është thellësisht profesional, bile është ndërkombëtar. Dhe kjo është shumë si ekspert ndërkombëtar. Pa e kaluar këtu dashje. Që në fillimet tona ose në stafet tona, po të shikosh vit për vit, ka një qëndrueshmëri, ka një stabilitet, një strukturë e stafit në tre grupime. Një grup është mosha ime, gjenerata ime, por edhe më shumë se kaq. Tek ne unë kam të angazhuar pedagogët e mi, profesorin tim, që më ka pas student, e kam akoma atje, dhe ai është ikon, jo vetëm e jona, po ai ata e njeh gjithë Shqipëria. Është profesorin tim. Domethënë ai ka 30.000, 40.000 student që kanë zgjerë nga duart e vet dhe vazhdon dhe sot, që është 80 vjeç dhe nuk ulet kur bën mësim asnjë sekond në karrike. Ne ulemi, ai nuk ulet asnjëherë. I përkushtuar në maksimum. Sepse në karrike unë nuk mund të bëj dot mësim. Se është fusha jone profesionale. Pikërisht ajo marrëdhënia që duhet të ketë pedagogu me studentin që jo të gjithë e kuptojnë në fakt, dhe është fat i madh të kesh të tillë pedagog. Pra kemi pedagog një kontingjent të tillë që janë në kuptimin në thojza po them, të smur, për zanatin, për profesionin e vet, për ta bërë atë si duhet. Duhet mulitur fort tek studenti. E përdo mi shprehen e menis, nuk i gjen shpirti rehat. Pa bërë atë që do të bërë. Pa i dhënë më të mirën e mundshme studentëve. Pa i dhënë më të mirën e mundshme. Njëri grup. Mfal. Dhe një grup tjetër është pasandaj një gjenerat e selektuar, identifikuar dhe afruar me shumë kënaqësi e studentëve, e maturantëve shqiptarë që kanë qenë ekselent, që kanë shkuar në Europë dhe janë edukuar andaj, dhe janë kthyer. Dhe që kemi pasur fatin e madh që janë kthyer, sepse jo të gjithë janë kthyer dhe janë doktoruar. Dhe unë kam kënaqësinë të shpreh këtë emocion, po them që ata t'i japin mesazhe dhe ngarkesa emocionale që edhe ne emocionojmë, jo me studentët, pa dyshim, sepse ata mbartin me vete, jo vetëm kulturë e perëndimit, jo vetëm nivelin shkencor të shkollave të më të mirë të perëndimit, po ata mbartin me vete qytetarinë, që edhe civilizimin që shoqëria shqiptare i mungon, është shumë nevojë, në mënyrë, më falë, se si ata elaborojnë shkencën dhe lëndën e vetë në një mënyrë brillante, ekselente me studentët. Dhe studentët dashurojnë pasaj, dashurojnë edhe me këta.
Në 9 vjetë për shkak të ekspertizës tonë, me këta që janë gjenerata tjetër, për shkak të elegancës dhe mënyrës se si ata japin, se si reflektojnë. Zisin, domethënë, një ide dhe mendim demokratik, po të përparuar, do të avancuar, që studenti mos ndihet i voçkër, po të ndihet shumë mirë, të ndihet komod në orën e leksionit, sepse ai komunikon dhe shkëmben ide të lirshme. Profesor, nga pikpamja juaj, marrëdhënia pedagog-student, do të jetë ajo marrëdhënia klasike që ju keni pasur me pedagogun tuaj, apo kjo marrëdhënia e re që ka ardhur nga profesorin Denisi, që pedagogu me studentin ndoshta krijon vetë marrëdhënien shok. Do të thotë marrëdhënë më të afërt, por që në qendër të kësaj është mësim dhënia. Do të thonë dhënia e sa më shumë nga pedagogu studentit. Eksaktësisht është kështu. Më lejo ta shteroj edhe një grupin e tretë që thashë të pedagogëve dhe do të rikthehem nga cmit me shumë të drejtë që më bëni ju. Pra, dhe grupi i tretë asaj Albana është që përveç pedagogëve që kanë mbaruar jashtë, edhe pedagogët që kanë mbaruar në Shqipëri, po që ekselent. Padyshim që janë nga ata ekselent, që kanë qenë ekselent në gjimnazën e shkollës mesme dhe kanë mbaruar ekselent. Dhe vazhdojnë të jenë të tillë, kupton? Që nuk duhet që ti diferencoj, sepse janë të njëjtë gjeneratë dhe që janë me të njëjtat. Patjetër. Grupi i tretë është asistent pedagog. Ne në fakt kemi përdorim gjatë edukimit studentëve tan elementë të tillë që afrojmë student nga maturat ekselent, edhe pse jemi privat, edhe pse jemi në kufizime, domethënë burimesh financiare, sërish ne i shërbejm projektit ton në afat gjatë. Pra marim student me bursa dhe me gjysë bursa për të përmirësuar edhe cilësinë e lëndës parë, po ta përdor kështu të student të maturantë që vinë, sepse ata bëjnë difuzionin pasaj, bëjnë në klasë dhe duhen pa tjetër ata. Kështu që në çdo klasë ne kemi nga 5 deri në 10 student nga këta që i kemi i nxisim dhe i mbajmë me bursa, me gjysmë bursa. Dhe nuk është pak. Dhe nuk është pak, realisht nuk është pak, po ata janë një garanci e suksesit. Është një garanci e cilësisë të studentëve pasaj. Ajo çka u jepni unë sot atyre do t'ju kthehet. Dhe cilësi Albana dhe të qenit komod dhe pedagog, sepse nëse pedagogu vjen në klasë me 40 student dhe atje nuk ka, 4, 5, 10 studentë që ta ndjekin pedagogun, mos i rshkasi asnjë fjalë, ta përpij, domethënë, po ta shpreh kështu. Ai nuk ndjen mirë kështu, ndërsa në këto kushte ata ndjen shumë mirë dhe pedagog, domethënë në klasë. Nga këta studentë tash që mbarojnë ekselent, ne që i kemi certifikuar vetë, ne kemi mbajtur, jo më pak, po më shumë se sa 10 prej tyre i kemi asistent pedagog. I kemi mbajtur në punë pas përfundimit të tyre. Dhe ju nuk e besoni që kënaqësi e madhe, i studentët janë sot edhe jona dhe atyre, por ajo një gjeneron një energji të jashtëzakonshme pastaj, sepse ata do të përpiqen që ta justifikojnë staturën që kanë fituar, mundësinë që u dhën duke punuar maksimalisht, duke përfshirë. Duke dhënë më të mirën e mundshme të tyre. Këto ishin tre grupe dhe pedagogëve që janë garancia kryesore e shkollimit, e edukimit, e suksesit. Ta bëjnë cilësinë e shkollës. Shpresojmë që, do më thënë, këtë pikë të fortë mos e lëshojmë asnjëherë, për kundërzi ta përmirësojmë. Nga pikpamja tjetër pasaj që këta pedagogë pse kështu, dhe a do tjetë i ndryshëm mënyra e komunikimit të tyre, sjelljes të tyre ndaj studentëve dhe janë asjertas, që ju më bëtë pyetje. Unë them që kjo është pasaj brenda kësaj të grupimit të cilësisë stafit është brenda kësaj kjo. Si sillemi ne, çfarë qasje kemi ne me studentin? Ku ndryshon, ndoshta, ku dallon qasja sot nga qasja e kohës tonë? Totalisht e ndryshme. Unë nuk do ta tepëroj, por ama një gjë është e vërtetë, domethënë, sepse eksperiencën e kam që të them që jo vetëm me kohën tonë ndryshimi është i dukshëm, por edhe me kohën sot. Studenti në institucionet tona, ose në institucionin ton, po them, nuk po duhet ta përgjithsoj, sepse mos bëj gabim. Do më thënë, studentit i dedikohemi jashtëzakonisht shumë, jo për t'ju servilosur ne studentit, për t'i shërbyer studentit. Pra, ai vjen dhe ndjehet komod, sepse edhe kurse ka nërmend, nuk e lëmë rahat ne, do të me kujdesin dhe me përkujdesin dhe me ndihmesën dhe me orientimin që bën pedagogu studentit, ai futet në xhiro studenti, dhe nuk ndihet i voçkël, po ndihet në kushte komode dhe shpesh në njëri barabartë në diskutime, në debate me profesorin, pacënuar integritetin e secilit dhe rolin, pastaj dhe pozicionin e pedagogut. Pedagogu do të jetë patjetër pedagog në raport me studentin, por ama këto zhvillohen në mënyrë shumë më të mirë se sa dikur dhe se sa diku.
Pra, po qëse do ta konfiguroj. Do apo s'do studenti? Po formuloj kështu. Ju patjetër doni që të nxirrni kuadër elitar. Pa diskutim. Në përfundim të shkollës dalin kuadra elitar. Dhe mua vjen shumë mirë për këtë. Absolutisht studentët e këtu gjejnë më të mirën. Prindrit absolutisht janë shumë të qetë që sjellin fëmijët aty dhe janë shumë të lumtur, patjetër që po. Ndërkohë, si ndjen profesor studentët me ju? Se me profesorin patjetër e dini se si do të kemi një ndërthurje midis shkollës klasike dhe asaj moderne të kohës. Dhe unë për ne përdorim shpeshherë si shprehje, domethënë që është paradigma klasike e menaxhimit, domethënë studentët nuk do t'i shohim si mjet, por si një qëllim vetvete. Kjo është dhe esenca e gjithçka që ne besojmë. Pra, shkolla Hard Knock deri diku ka efektet pozitive të saj, por ka perënduar. Tashmë ka ardhur momenti, domethënë, në shkollën moderne, ku ka një ndërveprim, një interaktivitet, një bashkëtetim me studentin, pra për ta shohur, për ta parë studentin si një paketë vlerash. Pra, jo vetëm si një person të ditur, por për ta bërë dhe shpirt të dritur. Shumë e bukur. Dhe ne besojmë vërtet Albana ke kjo dhe vërtet, domethënë, pavarësisht se jemi shumë rigoroz për të qëndruar, domethënë, gjithçkaje që përmban, domethënë, lirë arsimit të lartë, mënyrë të metodologjisë mësimdhënies, organizimit të orës me leksione, me seminare, gjithçka tjetër, plan veprimeve që kanë të bëjnë, domethënë, me vlerësimin e vazhduar apo me frekuentimin dhe gjithçka tjetër, këto janë të panegocueshme. Dhënia e dijeve është prioriteti. Është prioritet. Këto janë të panegocueshme sepse kërkon lirë arsimit të lartë, statuti jon dhe gjithçka tjetër rregullor të programit studimi që ne zbatojmë. Por si, do të fuzim në një frym, domethënë, që në klasë ne zhvillojmë kazuse, zhvillojmë domethënë me një frym bashkëpunimi, shpeshherë me aktivitete ekstrakurrikulare që shpeshherë janë është ajo kurrikula e fshehur. Është ajo kurrikula e fshehur që vin përmes leksioneve të hapura, vin përmes konkurseve që organizojmë brenda shkollës për të nxitur deri diku domethënë dhe atë të themi debatin konstruktiv mes tyre. Patjetër. Me çmime për kaze. Duke bërë studentin që të mos jetë studenti klasik që vetëm dëgjon profesorin. Po edhe ai ka të drejtë të japë mendimin e tij. Pra me çmime. Pra unë këtu do dëshiroj të falenderoj edhe një herë domethënë presidentin sepse na ka akorduar fonde për kaze. Enkas për këtë. Enkas për konkurse. Patëm vitin që kaloi, patëm këtë vit që po mundësive tona, po patjetër, kërkimi patjetër. Për shembull, ishte një projekt mjaft interesant, kërkimi fillon këtu, domethënë, duke lançuar me të treja fakultetet, ku morën pjesë domethënë me startupe, me gjëra interesante, të cilat morën pjesë dhe studentët, duke u mbështetur nga pedagogët e tyre dhe duke patur një uri të në fund fare pastaj vlerësojnë. Duke dashur pedagog për secilin student. Janë shumë interesante dhe këto janë domethënë pika dalluese për të shumë interesante dhe shumë veçante, nuk i kam dëgjuar në fakultete të tjera, ndoshta edhe mund t'i kenë, po un po e dëgjoj tek ju për herë të parë, dhe më vjen shumë mirë. Por mos folur pastaj për aktivitete sportive që nuk do të lënë sepse që shkojnë bashkërisht me mësimin. Me sanë korpusano domethënë do të ketë edhe ke aktivitete sportive, kemi një përfaqësuese mjaft mirë kombëtare në rangun e si sekretari ekipit domethënë pa patur disa let me shumë pasion tek kjo pjesë. Kemi kaluar disa kompeticione mjaft interesante, kemi deri në gjysmëfinale, diku kemi fituar edhe një kupë në rang kombëtar. Domethënë, ka një sër aktiviteti që e bën jetën studentore të bukur. Profesori nuk ka shumë nevojë studentët. Por do të thonë që ku mbështetet gjitha kjo Albana? E mbështetet domethënë se ne sot domethënë se jemi rritur në 10 vite. E nisëm me një godinë, sot kemi dy godina. Domethënë sot kolegji universitar domethënë është një qytet. Një qytet si një kampus universitar mi fill me mbi 4000 metra katror, domethënë salla, për leksione, laborator, hapësira rekreative, ambiente shlose me dy godina. Mundësi për kërkime shkencor. Patjetër, kemi sot numërim 3 laboratore, domethënë siç u thash hapësira rekreative, salla moderne për leksione, për mësimdhënie, për seminare, dhe gjithçka tjetër që nevojitet në një kampus si edhe një qytet universitar. Pra ne duam që studenti kur vikën e, ti ketë gjitha shërbimet aty. Okej, unë do doja të flasim pak më gjërësisht edhe për kushtet, edhe për gjitha këto që unë thët tani, po do të bëjmë shkupe publicitare, do të rikëthejmë sërish publicitet. A ke kapur mesatare mbi 6? Profesionit dhe tregu kërkojnë që kapaciteti dhe ëndra juaj të vazhdoj. Me programet bashkohore dhe standardet e larta të mësimdhënjes, ne realizojmë një perspektiv reale punësimi. Pran Kolegjit Universitar të Biznesit, tashmë janë miratuar programet e reja të studimeve të larta profesionale, 2 vjeçare në degët. A
asistent administrativ, asistent kontabël, asistent ligjor, teknik i lartë sistemesh kompjuterike, teknik i lartë sistemesh elektrike, teknik i lartë sistemesh motorike. Kolegji Universitar i Biznesit, nxitoni të certifikoni profesionin tuaj. Kolegji Universitar i Biznesit tashmë është një emër i njohur dhe i kërkuar në rrjetin e shkollave të larta në vendin tonë. Ai ofron studime në ekonomi dhe në drejtësi në bachelor dhe në master, si dhe së fundi edhe për studime të larta profesionale 2 vjeçare. Kolegji Universitar i Biznesit ka kurrikula, ambiente, pajisje, laborator dhe infrastrukturë moderne. Ai është vlerësuar shkëlqyeshëm nga Agjencia Britanike e Akreditimit. KUP ka të gjitha programet e akredituara. Ai ka mbi 90% të studentëve të punësuar në profesionin e tyre. Lidheni të ardhmen tuaj me Kolegjin Universitar të Biznesit. Ja, pra jemi kthyer në pjesën e dytë të nderuar miq, apo ndoqëm në fakt një promo dhe një përmbledhje të Universitetit të Kolegjit Universitar të Biznesit, absolutisht arritje. Për këtë kolegj, mua më vjen shumë mirë. Megjithatë, punë e madhe është bërë në këto 10 vite në atë kolegj. Realisht shumë punë, shumë dedikim, shumë përkushtim, shumë emocion. Patjetër, patjetër. Po e shikoj që në fakt edhe me këtë risin që ju keni bërë tashmë, sepse kemi nevojë për specialistë të mirëfillt. Ose që u thash në strategjin, të themi, në fakt gjatë të Kolegjit Universitar të Biznesit, kemi pas projektuar dy fakultete, si thamë, ekonomi me mund t'i numëroj ato profilet edhe diplomat, pra në bachelor me tre profile, është menaxhim biznesi, është financë kontabilitet, banka dhe institucione financiare, së fundi, si që citoj dhe profesor Nisi, shtuar me informatikën, jo ekonomike si përdoret shpesh, po informatikë biznesi, se ne kemi të adresuar nga biznesi, po është e njëjta gjë, më tani informatika biznesit, dhe presim si vjetë dhe teknologjinë e informacionit. Pra bëjmë 5 diploma, në tre programe në bachelor. Shumë të rëndësishme. Në ekonomik. Ndërkohë kemi edhe ciklin e dytë që ka filluar që në fillimet që kur u hap kolegji me 4 programe në mastera, mastera profesional dhe mastera të shkencave në financë, në kontabilitet financë dhe në administrim biznesi. Edhe në profesional dhe në shkencor. Të profesionali dhe 60 kreditësh një vjeçar dhe 2 vjeçar. Domethënë kemi kombinuar shumë mirë kurrikulën tonë që të kënaqim sa më shumë të jetë mundur, jo vetëm kënet të kërkesat e studentëve, por dhe kërkesat e tregut punës. E tregut, patjetër. Me thënë vërtetën, të gjitha programet ne kemi të akredituar. Të akredituar shumë cilësisht, shumë mirë nga Agjencia Akreditim, po edhe nga ajo agjencia angleze që ishte në 2017-ën. Keni marrë vlerësime. Marrë vlerësime shumë të mira. Ta ndërpres tu që të plotësojnë qik dhe të fakulteti drejtësisë. Edhe atje kemi 4 programe, 2 në bachelor dhe 2 në master. Tham që profesori tha, nuk jemi si shkollë generaliste, jo, po jemi të profilizuar dhe të adresuar. Dhe në drejtësi kemi një fakultet, një program, një diplom, drejtësi, drejtësi e përgjishme, si gjithë ande, dhe një e drejt biznesi, ose jurist të biznesit, që në formojnë, që në filesa dhe veta. Pra i jeni përgjishur tregut. Tregut. Në master pasaj kemi të drejtën civile dhe tregtare, ku marri bazamentin e kanë të dyja degët ose të dy programet e bachelorit. Qoftë të juridiku i përgjithshëm, qoftë të ajo, marri civile dhe tregtare, dhe tregu është i hapur dhe i pranon shumë mirë këta në treg për të punësuar. Kemi dhe një që se kemi në bachelor, pa kemi në master, të drejtën penale. Po sepse e drejta penale ka shumë student që kanë pasionin brënda vetës dhe adresojnë këte, po ndërkohë ka dhe nevoja tregu edhe për ta, të oficerët policisë gjyqësore, të përmarimit, të shumë fusha. Nuk do të shkojnë gjithë biznesi, na duhen pa tjetër institucione shtetërore, po pa tjetër. Po natyrisht, të pastrimi parave ka shumë aspekte ku futet dhe linë nevoja e njerëzve e drejta penale. Dhe këto të katra, si programe, janë të akredituara maksimalisht cilësisht. Vitin e kaluar, si që ju thash juve dhe vitë pyetja juaj, kurrikula dhe oferta jonë akademike është shtuar edhe me Kolegjin për studimet larta profesionale 2 vjeçare, që është pjesë e strukturave të Kolegjit Universitar të Biznesit. Është me statusin e një fakulteti të tretë dhe ofron 2 programe, 2 vjeçare, me nga 3 profile se cilë, pra një i natyrës administrative, dhe aji i natyrës administrative afron asistent administrativ, asistent kontabel, asistent ligjor. Që
Po ta them me fjalë të tjera, ata student ose maturant që nuk vijnë dot te bachelori për shkak të notës mesatare që se te kalojnë 6.5 si është, ata mund vinë atje, dhe ndjekin po ato lënd ose po ato profile, po i një niveli më poshtë. Pra, kjo është si thua niveli 5 i kualifikimet në vendin tonë, ndërsa bachelori është niveli 6. Por ka shumë rëndësi kjo sepse jo vetëm që ka shumë kërkesa nga maturantët dhe vinë dhe shkarkojnë atje, domethënë dhe plotësojnë kërkesat e tyre, por ne nga akademike i afrojmë shërbime shumë cilësore sepse po ato programe janë i kemi me, janë të ngjashëm me bachelorin. Dhe ata janë në fakt ndihmëse asistent që nesër po ne ose po këta që marrin diplomat në 3 vjeçar dhe në master kanë nevojë për ata që të kenë pjesëtar të zyrës vetë, domethënë dhe është një sinkronizim shumë i mirë i linjës. Është parë ndonjëherë ose është menduar mundësia që studentët më të mirë ndoshta të këtij niveli mund të kalojnë në një shkallë tjetër tek? Jemi në pritshmëri ndoshta të përmirësimeve që duhet edhe që mund të bëhen praktikave sepse ligji parashikon që mund të bëhet kapërcimi i tyre për nivelet cilësore. Po aktualisht nuk e ka lejuar ministria për shkak të kësaj, sepse aplikon notën mesatare dhe nuk do që është e kuptueshme. Por në projektet në ligj është e parashikuar dhe eksperiencat jashtë ekzistojnë. Patjetër që po, sepse ka studentë që lënë shkollën mesme, ndoshta nuk e kanë pasur vëmendjen e durë tek shkolla, por i vjen kjo. Po ne kemi të gjalla përvoja të shkollës. Ja, ka studentë që janë brillant fare, të mëdha. Sigurisht, është gjuna që ata ta humbin këtë mundësi. Në kohë Albana kemi edhe program tjetër me 3 profile që ata janë totalisht teknik jashtë si thua linjës tonë. Janë të fushës inxhinierisë, për shembull. Teknik i lartë për sisteme kompjuterike kemi. Që ne s'kemi inxhinieri kompjuter, ama kemi informatik biznesi, kemi teknologji informacioni dhe e kemi dhe atje këta. Pra, teknik sistemesh kompjuterike, njëra parë. Një diplom tjetër teknik i lartë sistemesh elektrike. Dhe një tjetër teknik i lartë sistemesh motorike, po serviset të më thënë. Ne me këtë kemi tentuar dhe synojmë që ti vim në ndim nevojave që ka tregu i punës. Ti je specialist mirëfillt. Po kanë. Nëse dikush e ka bërë këtë profesion pa shkollë, këta tashmë janë me shkollë. Janë me shkollë dhe janë mund t'i besosh çdo gjë duar me kurrikulën tonë, formojnë goxha mirë dhe marrin përsipër që këta të jenë kontingjenti i parë që jo vetëm thjesht të themi me atë termin teknik ose usta i një pune, por ai është më shumë se kaq, sepse është me shkollë të lartë. Pra ai është edhe në gjendje që të menaxhojë një grup teknikësh të mesëm, duke i vënë në punë, duke ndarë punën detyrat, sepse e njeh dhe vetë më mirë se ata se ç'duhet bëj. Ndoshta në njohuritë e ti mund të jetë sa inxhinieri, vetëm që nuk e ka këtë diplomimin. Është gjysmë inxhinier, pa është menaxher i këtyre, është inxhinier, gjysmë inxhinier, pa është dhe menaxher i këtyre. Patjetër. Do të them që ky është një kontingjent i më i përshtatshëm që nesër pas nesër edhe nga në politikat e mështetjes qeveritare në këto fusha, është që këta duhet të kenë licensat profesionale nesë për të hapur servise, për shumë, të fushës riparimit automjeteve, ose të shërbimet elektrike. Fusha elektrike nuk është më elektricisti. Jo, sepse sot gama e nevojave për servise është e jashtëzakonshme. Jo vetëm të ndërtimet, të rjetet, të sistemet, të fonit, të kamerat, të direkt vetat elektrike. Por kjo një parasysh se sa është shtuar gama e elektroshtëpiakeve, e serviseve për to, e nevojave do më të për doru staj. Ne shikojmë vetë në familje tona. Pra është e jashtë zakonshme kërkesa dhe nevoja. Po ashtu pasaj ajo e kompjuterave, pa diskutim që edhe ajo është prezent në çdo familje nevoja e një tekniku her pas here. Jo më në një qendër pune, por dhe pasaj në qendra të mëdha. Patjetër. Kështu që është zgjedhja më e mirë, domethënë, ne kemi qelluar në kohë, na ndihmoi dhe fati ndoshta. Dhe prurjet janë fantastike, janë shumë të mira për dy vitet. Ne kemi të strukturuar, të organizuar edhe me dashuri vet nga ana jonë dhe me pasion, po edhe me fuqinë që kemi ne e kemi dedikuar atje. Sepse në kohë të shkurtër, në afat shkurtër, kemi bërë të mundur që të krijojmë dhe laboratore, se duhen laboratore atje. Pra, kemi ngritur një 3 laboratore, për se cili nga këto ka laboratorin e vetë, që si pas kurikulës që ka përveç leksioneve, a i ka punë laboratori dhe që veç punës laboratori dhe shkoj pasaj në serviset reale, konkrete, që të bënë praktika mësimore. Ta prejki vetë me dorë, po pa tjetër. Kështu që ne si vjetë kurorizojmë diplomimin e tyre. Tashti, në këto kohë, jemi nga Ministria, nga Agjensia e Akreditimit,
e kemi në përduar procesin e akreditimit, që pas akreditimit të këtij procesi ne kemi të drejtë japim diplomat pasaj të para studentëve, që edhe ne jemi mirë, po edhe ata janë mirë me ne që marrin diplomë të vlefshme. Dhe ju uroj shumë suksese. Ndërkohë, pedagog elitar. Kurikula shumë të mira patjetër që po. Ndërkohë, profesore Nisi e përmendi, edhe kushte jashtëzakonisht shumë të mira infrastruktura. Infrastruktura jonë është, sa profesore Nisi, nuk duhet që të japim shumë, po duhet të them kaq që ndonjëherë kolegë tan pedagog kur vin maturant ose familjar për të bërë regjistrim, i thon dëgjoj. Kur vjen këtu, e shikojnë ata dhe që sa hyn, domethënë që kushtet do janë relativisht më të lartë se sa ato në sektorin publik, padyshim, domethënë, por atje nuk ka nevojë, atje është gjithnjë ver ose gjithnjë si ta dush domethënë temperaturën, sepse janë të kondicionuar të gjithë ambientet. Absolutisht. Në kushte optimale, pra. Me gjenerator, me burime rezervë, domethënë, të qoftë energjisë elektrike, qoftë ujit, qoftë të gjithçka, domethënë. Që studentët ndjehen sa më shumë komfort. Në çdo sallë leksione apo seminari atje janë të instaluara stabil videoprojektori, laptopi që të bëjmë mësimin pedagogu, domethënë në nivelin më të mirë të mundshëm, kurset didaktike maksimale, jo kondicioneri i sallës, domethënë gjithçka është instaluar. Jo të marrësh me vete të shkosh nga një sallë tjetër, janë të stabilizuar. Okej. Dhe realizohet në mënyrë më të mirë të mundshme. Absolutisht. Profesori Nisi, lidhja e ofertës akademike me kërkesat e tregut të punës, sepse në fund të fundit do mbarojnë fakultetin, po do shkojnë në punë studentët. Pak po mbante vendi, me të drejtë. Nuk do të vija pa u pritur. Tham gjithçka, domethënë duke filluar që nga hartimi, dhe projektimi i planeve të mësimore apo kurrikulave të profesorit, ne bazohemi pra ke studimet mirë fillta tregut punës. Po njëkohësisht edhe nga marrëdhënia dhe bashkëpunimi i ngushtë që kemi edhe për partnerët tanë strategjik. Ata janë sepse nuk mund ta bëjmë të vetëm këtë gjë. Për shembull, ne kemi nënshkruar një marrëveshje me Confindustria në italianë në Shqipëri. Dhe vërtet, mbasi takimit që kemi pasur, se atë shpeshherë këto lloj organizma është domethënë që përmbajnë gjithë industritë italiane që vinë në Shqipëri, federatë, gjithë bizneset italiane gjithë. Masin dhe pulsin e nevojave tregut, sa ata vinë me investime direkte në Shqipëri. Edhe na shton tekstualisht, se shpeshherë u bë se një batutë, u bë thonë këtu edhe një slogan, apo pun ka po ska specialist. Kërkonin specialist teknik të mesit. Të po, patjetër. Dhe kanë vështirësinë gjetën e tyre. Prandaj dhe shpeshherë ne i kemi orientuar, pra, nevojat e tregut me kurrikula. Pra ku bëhet oferta dhe pikë takimi i ofertës me dhe është ballafaqimi punës tonë. Nisu nga kjo. Vit pas vite, kjo është një krenari që ne duhet ta themi se shpeshherë, domethënë, bota nuk ndryshon përmes opinioneve, përmes fakteve. Dhe shpeshherë janë kokë fortë, janë më të forta se ne. Dhe do thoya që vit pas viti ne bëjmë një studim lidhur me punësimin, ku punson studentët tanë. Përveç disa zyrave përkatëse që merren me punësimin e tyre të adresuar, tutoriatin e tyre, siç kemi një zyrën për këshillimin e tutoriatin e karrierës, kemi disa marrëveshje me disa agjenci ndërmjetësuese punësimi, një prej tyre është italiane në Shqipëri, e cila shpeshherë ka ardhur, ka bërë dhe seminare, dhe leksione për të mësuar studentët se si të aplikojnë për punë. Qartë. Por njëkohësisht i kanë shërbyer dhe me kërkesa dhe nevojave direkt të tregut. Çfarë nevoja ka, domethënë, duke bërë një dritare, duke studentët tanë më të mirë, duke aplikuar përmes CV-ve etj. Jo vetëm ata më të mirë, studentët tanë. Për shembull, nga disa marrëveshje që kemi për shembull me Delta Groupin, para pak kohësh, domethënë, na kërkoi disa menaxher të nivelit lart, lidhur me një konkurs, dhe ku priste pra studentë të cilët mund të aplikonin pra në bërë pikë referimi në një pikë referimi në disa fitur, po. Këtë që po thoja lidhur me studimin pastaj për sa i përket punësimit për studentët tashmë që kanë mbaruar 5 vjeçarin e plot. Janë disa shifra që unë do t'ja thoja, ne i masim vit pas viti në mënyrë pas mastera pra, pasi janë bërë pa, pa, pasi kanë mbaruar dhe masim në ciklin 5 vjeçar për të qenë më thjeshtë dhe për publikun. Po patjetër. Dhe kemi disa shifra domethënë që janë tepër Rockford, për shembull, në Fakultetin e Ekonomisë mbi 94% e studentëve që kanë mbaruar ciklin e plot, pra 5 vjeçar, bachelor dhe master, janë të punësuar dhe pjesa më e madhe e tyre në profesione. Nga ana tjetër, në Fakultetin e Drejtësisë mbi 92%. Nga ana tjetër, presim tashmë brezin e parë të studentëve të profesionalë, siç e tha profesori Dalita, ka paruar në punë. Por aty kemi disa marrëveshje, themi strategjike mjaft të rëndësishme, për shembull, kemi bërë një marrëveshje me Bencin. Me Benzin Shqipëri, pasionin e Benzin Shqipëri për një pjesë të mirë të këtyre profesioneve të cilët mund të përfaqësojnë automjeteve të zyra përfaqësuese që janë përfaqësuar në Shqipëri. Dhe disa marrëveshje të tjera dedikuara pikërisht për përfitimin e këtyre figurave profesionale.
Pra, lidhur me kjo është dhe pika jonë që ne shpresojmë, domethënë, të qëndrojmë fort dhe ta përmirësojmë. Pra në një farë mënyrë studentët jo vetëm që kanë të sigurt një shkollim shumë të mirë, por edhe pas shkollimit i pret një siguri në jetë, gjë që është shumë e vështirë në kohët e sotme. Nuk është studentët kur mbarojnë universitetin ndodhen përpara të papriturave. Në finale ajo është. Ajo. Gjithë ky shkollim bëhet përgatitur nga që ata vlerësojnë të aftë për të. Absolutisht, absolutisht. Profesionin. Absolutisht. Nëse do më lejosh të shtoj diçka në këtë pikë me që e mbaroi fjalën e vet profesori Nisi, ne nga 2014 e këtej kemi edhe një strukturë të krijuar të posaçme në mbështetje të veprimtarisë profesionale, po jo vetëm, po edhe studimore dhe akademike që e tha profesori Nisi, i SABI, Instituti për Studime dhe Aplikime në Biznes, e kemi të emërtuar, një me status e një OIF-je të instituti, pa. I cili mbështet gjithë aktivitetet dhe veprimtarinë akademike të shkollës, të kolegjit të Universitetit të Biznesit, me projekte, me studime në fusha të ndryshme të ekonomisë, të drejtësisë, të jetës sociale, politike në vendin tonë, pra të gjitha fushat. Por kryesisht, ne gjatë këtyre viteve kemi pas në eficiencë maksimale dhe ka një performancë për të nënvizuar, është sepse nëpërmjet këtij instituti ne kemi realizuar dhe realizojmë çdo vit trajnime dhe formim profesional jo vetëm për studentët, po shumë të tepër, pra të gjithë profesionistët që janë në punë, që janë në treg, që s'kan të bëjnë me ne, por që kanë nevojë për ne, sepse ne ofrojmë shërbime trajnimi thellësisht profesionale, në fushën e kontabilitetit, në fushën e bilanceve, të raportimit financiar, të auditimit ndërkombëtar dhe kombëtar, e të tjera, e të tjera. Dhe nëpërmjet këtyre kualifikimeve, ata që janë të licencuar e kanë detyrim që të bëjnë edukimin e vazhduar gjatë gjithë jetës dhe ne lëshojmë certifikatat nevojshme për këtë qëllim dhe atyre u shërbejnë. Ndërkohë, nga ana tjetër, të gjithë ata kandidatë që janë profesionistë në punë dhe që duan të futen në provimet e shtetit për të fituar titullin profesional tash, ekspert kontabël ose kontabilist i miratuar ose audituas ligjor nga Ministria e Financave dhe Bordi i Mbikëqyrjes Publike që i administron dhe i licencon, ata kanë detyrimin që të bëjnë trajnim paraprak, dhe një nga ato qendrat e trajnimit paraprak është Kolegji Universitari i Biznesit, nëpërmjet ISABIT ose Institutit për Studime dhe Aplikime Biznes. Nga rezultatet Albana, duhet ta them, sepse në një duhet që më shumë modest se duhet, domethënë nuk marrin vlerën që meritojnë gjërat, jo gjithmonë, po para 2 vjetësh kur kemi bërë analizën e vlerësimin, studentët ose kandidatët që u trajnuan tek ne dhe shkuan u futën provim, rezultatet e tyre ishin 15% mbi mesatarën e Republikës. Më të larta. Domethënë është një eksperiencë që jo mos them ndryshe që nuk e afrojnë universitetet e tjera. Absolutisht, nuk e afrojnë. E afrojnë organizata profesionale, ama organizata profesionale, po jo universitete. Ne kemi nga fillimet edhe vazhdojmë ta ofrojmë këtë shërbim. Kjo bën që tek Kolegji Universitari i Biznesit të dërgojnë fëmijët e tyre, se këtu e kisha në finale, për të shkolluar, ose rekomandojnë niprat mbesat, të gjithë profesionistët që janë në fushë, që e njohin vërtet, që janë financierë, që janë shefa finanse, që janë menaxher, që janë administrator, kudo, dhe ata dërgojnë. Kanë besim. Ai që nuk arrin dot të soi të themi në përgjithësi, notën mesatare për shkuar në Fakultet Ekonomisë që duhet me mesatare 9 për pjesë për shembull. Ata jemi ne që ata që si thua komplementar, dhe zgjidhjen e kërkesave dhe kënaqjen e kërkesave për të gjithë maturantët që nuk shkojnë dot atje, po kanë një zgjidhje tjetër. Ne shërbejmë, si thua, si në rend të dytë. Ta shimë vje shumë keqë të them kështu, po duhet të them njërë, sepse njërë duhet të jemi konkret dhe real, si që jemi. Ka shkolla, edhe të tjera. Ne pretendojmë se jemi në këtë. Mund t'ju bëj një pyetje, ka ishtë të mirë, ka që litarë, pse keni qëndruar ka ishtë fshehur? Apo keni pretenduar më shumë të flisni me punën tuaj dhe me arritjet? Normalisht. Sesa me të bërit publicitet dhe propagandë. Me gjitha të duhet. Ju thatë vetë, ekspertët më të mirë të fushës, e dinë se kush jeni ju, dhe sjellin tashmë fëmijët e tyre, niprit dhe mbesat. Por, njerëzit duhet a njohin akoma më shumë? Shumë e drejtë. Pa dyshim që është e nevojshme dhe duhet ta bëjmë. Por, ne gjithë tash i kemi shku me këtë filozofi që të shikojmë të masin me produktet tona, si janë dhe sa pranojnë dhe si performojnë, pastaj të jetë faza tjetër. Por tashme keni testuar vetën, janë 10 vite. Exakt. Kështu që, okej, doja të dija pak e pregu dhe profesori, marrëdhënien tuaj jo vetëm me Konfindustria italiane,
Doja dija marrëdhënien me dhomat e tregtisë shqiptare, me bizneset shqiptare, sa e mirë presin ata, sa e duan vërtet ata një kuadër të mirë edukuar dhe të mirë studiuar. Që në fillesat tona, kemi vendosë kontaktet e para të bashkëpunimit të raporteve të marrëdhënieve me dhomat e biznesit. Biznesit, industri dhe tregtisë. Ato janë disa tash, me të gjitha, do më thënë, jemi në kontakte, por kryesisht me dhomën e tregtisë dhe industrisë Tiranës, me Nikolin Jakni, ne e pam në video, bashkëpunimin me Nikolin Jakni. Në çdo takim ose konferencë shkencore që bëjmë neve, se ato janë të përditshme, që i realizojmë, në 10 vjet, ne kemi 11, duke dhe 11 konferencë shkencore, kemi patur dhe ndërkomtare 5 dhe 5 komtare, përveç kësaj pasaj kemi pas një vitë 2, edhe 2 studentë. Konferencë shkencore të organizuara shumë seriozisht, dhe shumë me merak, me të ftuar dhe akademik cilësor edhe tuaj dhe vendas, dhe me kontribute, do më thëmë, në prezentime, në punime dhe tyre. Në këto raste, ne nuk anashkalojmë asë njerë që të kemi përfaqësues nga komuniteti e dhomave të industrisë dhe tregtisë, dhe ata vinë me kënaqësi, na vlerësojnë dhe na përshëndesin për gjithçka, se na njohin, domethënë prej vitesh. Kështu kemi pas edhe me atë konsoliduar këtë bashkëpunim. Organizatën e grave supermarkete dhe afariste në Shqipëri. Të përditshme kemi. Patjetër. Ne kemi edhe disa projekte mjaft interesante startupe, domethënë sepse ju e dini domethënë ajo organizatë domethënë me një presidente mjaft spikatur. Dhe unë të thoja, dhe më thonë, unë ndonjëherë, nuk e them me humor, po them që është një ndër feministët shqiptare. Një mirë njohje për zonën Flutura, është një... Nuk e të njini, dhe më thonë, Flutura. Absolutisht, unë kam pasur fatin disa herë, zonën Flutura, ta kemi në studio. Kemi diskutuar pa tjetër për problemet e grave. Shumë bështetëse, shumë supportuse dhe promovuse. Një pytje, në këto konferenca, përveç sa ekspertve, dhomave tregtisë, bizneseve, studentët janë të interesuar të jenë pjesë? Pa tjetër që janë, edhe puna është që në këto konferenca shkencore që bëhen jo me studentët dhe për studentët janë. Ata ndoshta kanë dëshirën që ta ndjekin, sepse nuk janë të atyre nivele se ata tjetë. Pa dyshim që janë prezent, ata janë një nga target grupet që duhet të vinë dhe të gjojnë, që do mos masterisë një, pa diskutim, ata kanë dhe kontribute. Duhet tjenë aty. Por, ne organizojmë konferenca, organizojnë ata, ne imbës të i suportojnë, edhe studentore, dhe kemi bërë dy studentore ndërkombëtare, që kanë ardhë edhe nga të gjithë shtetet e rajonit, e të Balkanit, kanë ardhë në konferenca tonë dhe kanë përshëndetur. Qartë. Kemi qënë dhe pasen në konferenca të institucionet, tjerë kanë shkuar studentët ta. Përbindëm, vitin e kaluar e kishin të në jemi në Pogradec, për shumë, kishin par vjetë me Durësit, me Universitet e Durësit. Pra, një jetë shumë e gjallë, do më thënë, edhe me studentët e pjesmarjes në këto aktivitete që naturisht për ata është ndryqim, do më thënë, është edukimi mirë. E përmëndët para pak, përveç se mësimit që është prioriteti, aktivitetet sportive, pa tjetër që ju i kishtë shumë për zëmër, po ndërkohë, unë vurare në një nga fotot, në mos qofsha gabim, aktivitetet sociale, dhe një gjaku. Pa tjetër. Edhe kjo tjetër, dhe më thënë, dhe kjo, ne kemi qenë shumë, jo vetëm këtë një gjakut, por edhe në ndim të komunitetit, me rastin e tërmetit, me rastin e Covid tashmë, dhe më thënë kemi qenë pjesë e qeverisë studentore. Po një fundjavë ndryshe ka qenë e përheshme. Një fundjavë ndryshe, kemi marrë shpeshherë shumë pjesë. Pra jeni gjithë një prezent në aktivitetet sociale. Pa tjetër, pa tjetër, sepse është shumë, ne që i më shumë fort, dhe më thënë që ne kemi dhe një përgjithsi sociale. Pa tjetër. Një përgjithsi sociale, dhe më thënë që ne dërdem sot e kemi bërë shumë mirë, por një pjesë tjetër e përgjithsi sociale nuk është vetëm në këto aktivitete. Albana, profesori e përmëndi pak, por ne kemi rëdhën rrëth 500 dhe në 600 bursa në këto 10 vite histori. Që nuk jam vetëm bursa merite. Por të blesosht në dekë, do më thëmë... Nuk jam vetëm bursa, do më thëmë, ekselence. Por janë atyre që janë me kushte jo të mira. Me kushte tarifat reduktuar. Absolutisht, dhe kjo vjen. Profesori nuk e thotë. Kjo duhet vërësuar. Por që duhet atë, do më thëmë, që është numri të është... Profesor, modestia në maksimum, por nuk duhet tjetë kështu. Ja, pra, po na, ndërkohë, po shojmë foto të aktiviteteve të ndryshme. Dedikojmë me shumë pasion dhe shpirë, dhe më thëmë, për të ofruar studentëve dhe më thëmë një jetë plot, një jetë gjallë dhe për dinamizë. Qartë. Oke, do të bëjmë një tjetër shkëputje publicitare, po na ikin minutat, fakt, nuk po e kuptojmë, do të rikëthemi sërish në pjesë e tretë, publicitet. Kemi këthyre në këtë pjesë e tretë, në ndërruar mi, që ishën pikërish në aktivitetet sociale, dhe duat din fakt se studentët janë të prirur, dhe më thëmë, kanë të ndjeshmërinë e dur, apo jeni dhe ju pedagogë që nga cmoni her pas here,
Ndoshta edhe tema mësimi, ku i ngacmoni pikërisht për ndjeshmërinë e lartë, për problemet sociale të ndryshme, ndoshta profesori e ka bërë me këtë duke dhënë bursa. Një pedagog tjetër gjen një mundësi tjetër për t'i ngacmuar studentët. Si do të bëna shpeshherë, domethënë studentët janë produkti i kohës, domethënë normalisht shpeshherë dhe pse ata janë shumë të mirë, janë sensibël, janë të ndjeshëm ndaj situatave në të cilat ne jetojmë, por kanë nevojë të për të orientuar. Po, pra, ka nevojë për të orientuar. Ato janë në edukime sipër. Në edukime sipër, siç u thash, ne nuk bazohemi vetëm ke kurrikula formale. Për të krijuar profesionist, por dhe ke një kurrikulë fshehur për të ndërtuar domethënë njerëz devotshëm. Kështu që në pjesë e kësaj frymë dhe filozofie ka qenë domethënë dhe qëndrimi jon në mënyrë shpeshherë të dedikuar lidhur me rritjen e ndjeshmërisë dhe përgjegjësisë që ne duhet kemi ndaj komunitetit. Patjetër. Pra, që me pastrimin e qytetit, kemi marrë pjesë në disa aktivitete të lançuara edhe nga Bashkia e Tiranës për pastrimin apo organizma të tjerë, domethënë me mbjellje pemësh, shumë bukur. Pra, sepse ndonjëherë janë të padukshme këto aktivitete, por ndikojnë shumë tek edukimi dhe formimi i këtyre të rinjve. Shpërndarje ndihmash për familjet nevojë, për fundjavë ndryshe, si thash, të shpesht kemi pasur marrëdhënie domethënë edhe me Bankën e Gjakut. Ku shpeshherë ata vinë në institucionin tonë, domethënë dhe ndihen shumë mirë fatikisht. Dy herë në vit ndonjëherë. Dy herë në vit na vinë, edhe dy herë në vit jo njëherë, po dy herë në vit. Pra ka qenë domethënë. Dhe studentët janë të gatshëm. Janë të gatshëm. Domethënë tashmë ata kanë krijuar këtë ide domethënë që nuk janë të vetëm. Pra duhet të japim dorën atit që ka më pak mundësi. Patjetër. Profesor, po edukojmë breza të mirë. A janë këta fëmijë vërtet ata që ne do donim të ishin në të ardhmen? Presidentët, kryeministrat, financierët, mjekët, juristët e ardhshëm. Problemi është që si e tha profesori Nisi, ata janë produkt të rinjt, brezat, produkt edhe pasqyr, edhe i zhvillimeve dhe i nivelit shoqërisë shqiptare dhe i tyre tranzicioneve me të mira dhe të këqija, me problematikat që kanë, natyrisht që ato reflektojnë atje. Por në totalin e vet, unë ditë them me siguri që ata janë të rinjt dhe ata e marrin formën si ta duash. Pra, po të punosh me ta. Jemi ne ata që i dëndim. Po të dedikohesh atyre, padyshim që ata formohen dhe bëhen njerëz të mrekullueshëm. Unë nuk është puna që të jemi euforik, në këto që themi, domethënë. Ne tentojmë ose sigurohemi kur flasim që kemi prova, por natyrisht do të jemi dhe me këmbë në tokë. Gjithçka duhet që të jemi dhe real, dhe të vërtet. Por thash, prova jemi ne. Sa merremi ne, sa i dedikohemi ne të rinjve, studentëve për të bërë ata, atë që duhet të jenë. Patjetër. Pa dyshim që ka, edhe firë. Pa dyshim që ka. E nisin studime dhe i lënë rrugës. Shpesh ata bëhen pjesë e plagës të rinisë shqiptare që fillojnë me emigracionin pa mbaruar studimet, një e dhimbshme shumë. Shumë pjesë. Na duhet her pas here që të flasim edhe me familjarë dhe me vetë studentët që mos ta ndërmarrin hapin pa mbaruar studimet, mos kërkojnë të emigrojnë pa mbaruar shkollën. Mos të rishen pa filluar akoma. Se ata do ngelen pa diplomim, do ngelen pa shkollë, do ngelen pa edukim të lartë. Ndryshe është kur ai shkon me i diplom dhe kërkon një punësim jashtë dhe ai që në paraqitje duket që është atje, domethënë e respekton sa po merr vesh që ka diplom, dhe nuk e trajton si refugjat, nuk e trajton si emigrant, nuk e trajton si një njerëz të dorës fundit, po si do me shumë kujdes. Ja që këto janë fenomene albana që edhe tek ne reflektojnë dhe ka plot student që ndërpresin studime, dikush edhe për nevoja ekonomike, që thimi të vërtet, dikush për inersit të generatës, të brezit. Por ama ka shumë për e tyre që rikthehen pasaj, sidomos ta që ikin për nevoja ekonomike, se sfinancojnë do të studimet, shkojnë punojnë dy vite, të treti kur e shikojnë vjen dhe thotë unë duhet të aktivizoj studimet. I ka bërë tashmë ato para dhe do t'i dedikohet shkollës dhe kjo është shumë e mirë në fakt. Do ndjekim një video, do na japi regjia tashmë. Kolegji Universitar i Biznesit tashmë është një emër i njohur dhe i kërkuar në rrjetin e shkollave të larta në vendin tonë. Ai ofron studime në ekonomi dhe në drejtësi në bachelor dhe në master, si dhe së fundi edhe për studime të larta profesionale 2 vjeçare. Kolegji Universitar i Biznesit ka kurrikula, ambiente, pajisje, laborator dhe infrastrukturë moderne. Ai është vlerësuar shkëlqyeshëm nga Agjencia Britanike e Akreditimit. KUP ka të gjitha programet e akredituara. Ai ka mbi 90% të studentëve të punësuar në profesionin e tyre. Lidheni të ardhmen tuaj me Kolegjin Universitar të Biznesit.
Ja do lëmban sepse u përkushtuam çdo ditë me seriozitet dhe këmbgulje. Bëje zgjedhjen tënde sot për profesionin tënd nesër. Keni guximin për të sfiduar pasi gjithçka mund të kesh, por asgjë nuk mund të fitosh nëse nuk keni kurajon për të ecur përpara. Kolegji Universitari i Biznesit. Investimi i duhur në edukimin tuaj sot sjell sukses të garantuar në karrierën tuaj nesër. Kolegji Universitari i Biznesit. Ne nuk patëm vetëm ëndra, por së bashku punuam me ambicie dhe përkushtim për të bërë ëndrën tonë realitet. Karriera ime profesionale nuk është një produkt i rastisë, por një produkt i vendimeve të mia. Kolegji Universitari i Biznesit. Kolegji Universitari i Biznesit. Ne zgjodhëm kup në rrugën e dijes dhe profesionit dhe sot ndihemi të lumtur për zgjidhjen tonë. Kolegji Universitari i Biznesit. Ëndra e tyre u realizua. Kolegji Universitari i Biznesit siguron një edukim cilësor dhe një perspektivë reale punësimi. 90% e të diplomuarve janë të punësuar në profesionin e tyre. Kolegji Universitar i Biznesit. Kolegji Universitar i Biznesit tashmë është një emër i njohur dhe i kërkuar në rrjetin e shkollave të larta në vendin tonë. Kolegji Universitar i Biznesit ofron studime në ekonomi dhe drejtësi në bachelor dhe master, si dhe studime të larta profesionale 2-vjeçare. Ne ofrojmë kurrikula, ambiente, pajisje, laborator dhe infrastrukturë moderne, të vlerësuar shkëlqyeshëm nga Agjencia Britanike e Akreditimit me të gjitha programet e akredituara. Me mbi 90% të studentëve tashmë të punësuar, lidheni të ardhmen tuaj me Kolegjin Universitar të Biznesit. Në fakt nuk ishte vetëm një video promovuese, dy video promovuese, por ishin studentët tuaj. Ata që kanë mbaruar aty, që tashmë janë në punë, që kanë gjetur veten aty, qoftë në administratë shtetërore, qoftë në bizneset private. Mjaft suksesshme. Nuk e di sa student, nuk e di nëse i keni me të dhëna. Në fakt, Erbana, ne tham që jemi të kufizuar në numër fakultetesh. Patjetër, patjetër. Në fakt, student, në mënyrë modeste, gjithsesi e them, por nuk kanë qenë aq pak. Domethënë ju thatë gati 90% në mos gaboj. 94% ekonomikut dhe 90% juristëve janë në punë. Është një shifër shumë e lartë kjo. Jo shumë e lartë. Po ti jemi të sinqertë, është e pa konkurrueshme. Patjetër që po, prandaj po them, prandaj po them. Edhe ky është një tregus që ne më shumë se duhet modestisht reklamojmë këtë. Do të them që numri i studentëve tek ne është gati 1256 student. Jo, megjithatë më intereson kjo shifra e punësimit, sa prej tyre 94% që atyre që mbarojnë shkollën të punësojnë. Janë në profesion e vetë, jo në call centra, jo në shërbimet të tjera. Është arritje shumë e madhe. Profesion. Është arritje shumë e madhe. Ndërkohë, nga 1250-1260 student, rreth 1000 prej tyre janë aktivë, do më thonë që janë ndjekin procesin mësimor, natyrisht, dhe këtu ka në njërë oscilacione, do më thonë kuptimin e... Pa tjetër. Për këto shkaqe që thamë, dikush interpret, ikën, rikthehet, domethënë rreth 1000 student janë efektiv, domethënë me të gjitha ciklet dhe me të gjitha nivelet, studimet master, bachelori dhe 2-vjeçar. Ndërkohë folëm para pak për bashkëpunimet me dhomat e tregtisë, me bizneset, me institucione shtetërore, por ndërkohë besoj që ju keni marrë shumë mira dhe me si motrat tuaja në përbot. Patjetër. Ndokumentarizimi është tjetër një tjetër prioritet ju në strategjik, dhe më thonë që është pjesë e planit tonë të zhvillimit strategjik, 5-vjeçar. Tashmë ne kemi krijuar një zyrë të dedikuar për këtë, ka një zyrë kërkimi, për kërkimi shkencor dhe projekte, e cila tashmë ka filluar të japë frytet e para. Pikërisht në këtë situatë Covidi, kur gjithë bota u izolua dhe institucionet arsimit lartë në gjithë botën, por në gjitha nivellet arsimit u mbyllën, ne kemi marrë pjesë një thirrje, dhe më thonë, të lançuar nga Center European Initiative, dhe më thonë, nga CEI, e cila pikërisht ka lançuar një projekt dhe thirrje për projekte për një fond për të ndihmuar pra pikërisht me kapacitete infrastrukturore, por dhe know-how, organizatat apo institucionet arsimit lartë për përballur me mosimdhënien online apo me duke përdorur platforma digjitale. Pikërisht ne kemi aplikuar në një projekt të tillë dhe pse ishim në të izoluar, ka funksionuar në mënyrë të jashtëzakonshme, ndoshta do po të mlat një hapësirë, do t'ju tregoj edhe se si e kemi arritur një sukses të tillë pa ndërprer asnjë çast procesi mosimor, pavarësisht përgjegjësisë që u gjen në të gjithë, duke zbuluar një risi që është teknologjia. Pikërisht kemi lançuar, jemi bërë pjesë e këtij projekti dhe po presim një përgjigje pozitive për të, është duke shpresuar, për të fuqizuar pra pikërisht, domethënë webin ton, një portal dedikuar dhe gjithçka tjetër dhe me një qendër të dhënash, me një server dedikuar për të ofruar disa lehtësi të jashtëzakonshme për mosimdhënien e mosimdhënies, si duke filluar që nga memorizimi online apo regjistrimi leksioneve dhe ligjëratave profesorëve, tutorizimi i procesit provimeve, shkëmbimi
shërbimi i know-how për të përmirësuar tashmë ku ka një ndek kulturor, se kemi thamë, kemi dhe profesor që janë të brezave tashmë, unë i quaj profesori profesorit. Unë i quaj titan të mendimit, por Albana të them, ne kemi bërë një studim të them që këta profesorë që ne mendojmë që duhet të kenë një ndek kulturor për shkak të moshës tyre, për shkak të klasicitetit tyre për të përballur me rrezikë teknologjike, nuk rezultoni ti. Janë përballur në mënyrë të jashtëzakonshme. Shpeshherë me më shumë përgjegjësi se të rinj. Ata ndoshta janë shumë më mirë se sa të rinj. Më ka bërë përshtypje shumë. Është vërtet. Na ka bërë përshtypje sepse u gjendëm të gjithë për herë të parë u përballëm me këtë situatë. Një tjetër projekt mjaft interesant që kemi lançuar nga kjo zyrë është pikërisht veti dhe mobiliteti për sa përket edukimit dhe trajnimit profesional edhe me disa vende të tjera të rajonit. Për shkëmbyer 14 Norvegjë janë të konfirmuara që na kanë bërë partner. Jo pak. 14 universitete. Pastaj se sa do fitojnë tash na kalon tani në pritje. Kalon tani domethënë përveç kësaj domethënë për shkëmbyer know-how dhe kapacitetet domethënë akademike dhe mosimore, se bëhet fjalë po mund të marrë pjesë partner nga me në grupe universitete. Po. Grupe disa universitetesh aplikojnë për një projekt caktuar. Dhe ne jemi pjesë e disa partnerë, domethënë në Kosovë, Malizi, Shqipëria dhe Bosnjë Hercegovina. Nga ana tjetër, domethënë është Erasmus Plus. Erasmus Plusi që ka të bëjë me ndokumentarizimin apo me shkëmbimin e mobilitetit në stafeve akademike, studentëve, know-how, kapaciteteve dhe gjithçka tjetër, pra eksperiencave transversale lidhur domethënë me gjitha universitetet apo institutet arsimore në Europë. Deri tani kemi lançuar rreth 45 apo 50 domethënë kërkesa dhe kemi marrë tashmë rastet e para të konfirmimit, kur së shpejti do dalim me programe të detajuara për të mundësuar mobilitet, jo vetëm stafi, por dhe studentësh për të ndjekur një semestër në këto vende. Si mund të themi në vende të rëndësishme si Itali, në Francë, në Turqi, në Çeki, në Poloni, në Hungari, edhe në Spanjë, në Lituani, në Suedi, domethënë në Sloveni. Në Sloveni, domethënë ka qenë profesor nuk haron asgjë. Jo, jo. Është absolutisht memorie jashtëzakonshme, po. Është dega e tij, në fakt. Nuk e pash kohë, domethënë ja ku ballafaqon një njeri, domethënë që nuk kemi firon në gjërat që themi. Profesor absolutisht. Ne përmendim shpreh, ne themi domethënë nuk kemi firon në gjërat që themi me ato që bëjmë. Dhe mbi të gjitha më vjen shumë mirë që në këtë 10 vjeçar jeni me plot risi. Dhe shpresoj dhe uroj që të vazhdojnë akoma më shumë. Megjithatë, e kemi përmendur disa herë gjatë bisedës tonë që ky Covid ndërpreu shumë gjëra. Nuk e di si u ndjet ju sepse marrëdhënia juaj me studentin është sy-m-sy. Është aty në auditor. Të jemi të sinqertë. Dhe të shikosh universitetin pas studentësh të dhimbshme. Të jemi të sinqertë në këtë që themi. Një javë vetëm, sinqerisht po them, vetëm një javë kemi qenë në blackout, po ta bëdon me të tjerë më kështu. Që nga data 9 mars deri në datën 17 mars kemi qenë pasiv se s'dinë duke menduar se çfarë do bëjmë. Tash po vrisnim mendjen se çfarë do bëjmë, se studentët në shtëpi, ne në shtëpi. Dhe ne kemi një portal që funksionon brenda për brenda kolegjit të Universitetit Biznesit, ku mund të lançosh ose mund të publikosh leksione, detyra kursi, domethënë për studentët. Dhe këtë kemi që në 2015, pa slide, domethënë që do vinë një dhe kishit para aprilit situatave. Komunikojmë me ta për çdo nevojë, çdo pedagog ka faqen e vet atje dhe komunikojmë me studentët. Dhe studentët marrin, përdorin materialet që publikon pedagogu etj. Dhe ne menjëherë mas konsultash me drejtuesit kryesor të fakulteteve, dhe me shefat e departamente, me zvëndës dekanët, se kam edhe zvëndës dekanë për procesin më sëmor të ngarkuar të dedikuar, që të funksionoj gjithdo gjë si duhet. Perfekt. Ram dhe akord që mos ta lejmë atë si pas dore, si të haruar studentin, por që të bëjmë? Të bëjmë këtë që, pa shku akoma në mëndjat e online, ja? Po tham që të përgatisim leksionet shkurtuara, 8-10 faqe për çdo leksion, ose slajdet që përdorim nga PowerPointet, nga prezentime në videoprojektor, dhe t'ja bëjmë të gatshme dhe t'ja aksesojmë të ky portali që thash që studentët mund t'i merren atje. Dhe u njoftuan vetë gjithë studentët dhe gjithë pedagogët u vë deadline që brenda javës së parë do të jenë bërë gati 4 leksionet e para, pastaj 4 të tjera dhe 4 të tjera dhe u përfshin në fakt dhe është momenti ndoshta edhe ti përshëndes dhe të shpreh një falënderim tash publik. Një vlerësim për gjithë. Dhe pse ka bërë profesor? Një punë jashtëzakonshme sepse dikush ka tekstin e vet, siç ka nisi për shkak. Që s'ka ylberi, duesh që t'i ri bëjë edhe ato leksionet, jo t'i japsh tekstin, se do t'i japsh librin ati, do t'i japsh të dhe të shkurtuara. Një punë e jashtëzakonshme, që ma kanë thënë gjithë pedagogë që ishin dhe autor të tekstesh, që i ri bën dhe njerë leksionet të shkurtuara.
dhe ja publikuam në këtë në portal. Dhe u ftuan gjithë studentët që shkon meni leksionet tash që keni të radhës, edhe studioni dhe javës tjetër do keni të tjera të tjera. Një punë gigante, shumë e madhe. Dhe që predispozicioni, gatishmëria fantastike e të gjithë stafit. Ishte e të gjithëve. Ndërkohë, në datën nga 19 filluan me iniciativën e vet shumë pedagog, po bënin nëpërmjet Skype-it kontakte me studentët dhe filluan ato leksione që i shpallëm, se i publikuam në portal, filluan të organizonin takimet online, të komunikonin me studentët. Ndërkohë, pasaj filluan gjithandej të promovoshe mënyra ose detyra e realizimit të leksioneve dhe komunikimet ose realizimit të procesit mësimor në online. Ne me shumë shpejtësi ndërhym dhe selektuam, ngarkuam njerëz nga këta të IT-së, do më thonë që testuan disa platforma digitale që ofroshin, dhe selektuam këto Google Classroom dhe Google Meet, do më thonë ku realizohet, është një platformë që është dedikuar vetëm për mësim dhënie, për me studentë. Dhe lançuam ata, bëm dhe një regulore me urgjensë, miles. Kemi bërë mbledhje senati, do më thonë që në online, edhe kemi miratuar një regulore, kemi miratuar shumë gjëra, do më thonë që i bëm të detyrushme dhe formalisht, pra, nga pikpamja institucionale, ligjore, gjërat dhe detyrat që të ishin të përcaktuar sakt. Dhe vum detyr që të gjithë pedagogët ashi të linim me njën, të themi, mësim dhënien me Skype-in, opo me një platformë tjetër dhe të fillonin të unifikuar me Google Classroom dhe Google Meet, sepse ishte një platforme dedikuar për mësim dhënje dhe ne qenë datën 24 pasaj mars edhe deri tani që flasim bashk, ka funksionua në mënyrë perfekte mësim dhënje online, e cila, jo vetëm që të gjithve ne na detyroj që ta sfidojmë vetën, që të unë që flasem, sepse s'kemi qenë shumë familjar me aqë me IT në me teknologjin. Pra, e sfiduan vetën, të gjithë stafit, gjithë pedagogët, edhe me përgatitjen e leksioneve, edhe me realizimin e komunikimit me studentët, dhe me dedikimin më maksimal që kemi pas në njëherë dhe studentëve, sepse edhe unë që flasë, kur jam në salë, kur jam në auditor, nuk i kam bërë kaq shumë dhe kaq mirë të gjitha gjërat me studentët. Ta shi i kam, i jam dedikuar. Ashtë në tjetër loj përkushtimi, pra. Tjetër përkushtimi. I kam rishikuar dhe njërë leksionet, i kam rishikuar dhe njërë ushtrimet, i kam shtuar ushtrimet, i kam komunikum me studentë. Ndikoj në është edhe tek vetë. Detyra kursi, teste nërmjetëse. Me rëndësishme pasaj është që studentët që gjatë vitit të zemë se 25-30% të tyre ku vinin, ku zvinin në mësimit, ta shi i kishe 100% të klasë. Ata që s'kishin nërmend, që kishin dhe jashtë, ishin dhe jashtë, kanë ardhë gjithë dhe pojabin provimet, që s'do kishin ardhë kur ata, në kushte normale, për shumë për t'i dhënë provimet, se ishin, e kishin nda mundin në angazhimet e tjera. Pra jo, vetëm që nuk u humbë viti shkollor, por u fituan edhe ata të cilët ndoshta nuk do të shumë pareqin provimet. Është bërë një punë fantastike, e çmuar, e rëndësishme, një eksperiencë shumë e mirë që mund të dhe të nashërbej dhe për të artëmen. Sepse Covid-i, si shtam, do të njërzimi nuk e dim se qëfar e presë, se qëfar do kemi për para. Do ndryshoj shumë standartet jetesës dhe të sjeljes dhe të komunikimin. Ne jemi gati të ashi që të ndjekim ritmin. Na u deshë të amësonim dhe këto, që të bëshim praktik. Êshtë vërtet. Mua më vjen shumë mirë dhe juroj shumë suksese Kolegjit Universitar Biznesit. Dhe më vjen shumë mirë që ka t'il pedagog. Ju thash edhe njerë duen i promovuar më shumë, duhet jeni më prezent. Përndet, Albana. Dhe juroj që të festoni shumë e shumë 10 vjeçarë të tjerë. Përndet. Dhe ne me shumë respekt dhe vlerësime dhe për median të uaj, pavarësisht se sot është kontakti i parë në studio me ju, ose me Skanin. Po Skanin kemi pasë, suportus në fakt dhe gjitha aktiviteteve tona, në kanë ofruar mbështetjen, naturisht, është më shumë nevoja, edhe në të artë me ndoshta më shumë do bëjmë. Po edhe ne duhet t'jemi më aktiv. Të shkëmbejmë. Më një shumë mirë. T'jemi në sinergji. Ju falenderoj që ishtë prezent në studio, ishte knajsi. Falenderit. Sukseset dhe ju. Falenderit. Të ndëruar mishë kemi mbritur shtu në fund e emisionit edhe për sot, ju falenderit gjithve që ndëruat me ne. Do të ritakojmë sërish javën tjetër. Deri atëherë kaloni bukur.